Këshilli i lartë gjyqësor ka vendosur rifillimin e veprimtarisë dhe shërbimeve gjyqësore të gjykatës së rrethit gjyqësor Lezhë pas dëmtimeve që pësoi godina e gjykatës nga tërmeti 26 nëntorit. Puna është transferuar përkohësisht në ndërtesën e prokurorisë pranë kësaj gjykate në ambientet e vëna në dispozicion prej saj. Në këtë ambient që pas tërmetit gjykata e Lezhës bënte vetëm masat e sigurisë, ndërsa tashmë pas vendimit të KLG-s pritet të zhvillojë edhe proceset gjyqësore. Këshilli i gjykatës së rrethit gjyqësor Lezhë do të përcaktojë kategoritë të çështjeve gjyqësore për të cilat puna do të rifillojë më njëherë. Puna në godinën e gjykatës së Lezhës ishte pezulluar prej afro një muaji pasi ndërtesa e institucionit u shpallë rrezikshme për shkak të dëmtimeve. Objekti pritet të inspektohet sërish nga ekspertë të huaj, të cilët do të japin vlerësimin përfundimtar për fatin e kësaj godine gjykatëshe. Ndërprerja e punës në gjykatë ka sjell anomali në punën e gjyqtarëve, duke ju referuar numrin të lartë të çështjeve që kanë në shqyrtim dhe personelit të kufizuar.